Në fshatin Polosk, në bashkinë e Devollit, po kryen punime në rjetin e kanalizimeve të ujrave të zeza. Drejtori ndërmarrjes së shërbimeve publike pranë kësaj bashkie, Florenc Zyfi, bën me dije se në këtë fshat ka qenë e nevojshme kjo ndërhyrje, pasi prej kohësh po sillte probleme tek banorët. Nga ana tjetër, ai thekson se puna do të shtrihet edhe në lagje të tjera të fshatit. Ka qenë një problematikë ndër vite, është bërë një pjesë e investimit në këtë lagje, mirëpo ishte lidhur me qemerin e vjetër që ka ekzistuar në këtë rrugë dhe ne pamë të nevojshme të ndërymin për të vendosur pjesën e tubave korogato në mënyrë që të mos ketë më probleme me këtë lagje në ujrat të zeza. Në fshatin Poloski janë pjesërisht të zgjidhura kanalizimet e ujrave të zeza. Neve së shpejti do ndrymim edhe në një lagje tjetër, këtu në fshatin Poloski, dhe besoj se zgjidhet pjesërisht përsëri diku te 80% e kanalizimeve të fshatit. Këtu dhe kjo ndryrje vete diku te 70 metra linjar, kurse në lagja që do në të rrymë shkon diku te 450 me 500 metra. Disa lagje në këtë fshat e kanë të zgjidhur tashmë problemin si të kanalizimeve ashtu dhe të ujit të pishëm, ndërsa në këtë zonë nuk ishin kryer ndërhyrje prej shumë vitesh. Punime të tilla do të kryen edhe në fshatat të tjerë nga kjo ndërmarrje.